reanimação em hospital de infectivo, que o bus indir dom por prega na peça do personal de mixor, de dom simi por dom personal mie, acho que o staff em Dimas, enfermeiro. Kjo është analogjia. Që në fakt, në rast se nuk do kisha ardhur kushuriri nga Italia, për të takuar, do kishim shpëtuar nga gjithë kjo situatë, zotria që ka ndruar jetë, do ishte ndoshta mirë ndoshta. Ndoshta, do sigurisht që ishte një pacient don që kishte probleme kronike si me veshkat, ashtu edhe nga ana pulmonare, por që me probabilitet shumë të lartë patjetër don që ky infeksion don me COVID-19 don. E çoj don situatën në mënyrë tjetër. Ndërkohë doktor Ariani, të shndrosh një spital, si që është senatoriumi, në një spital për të kuruar të sëmurët me një virus që praktikisht është i panjohur, akoma, sa e vështirë është, sa i gatshëm është gjithë personeli aty të përballet me këtë situatë, dhe cilat janë masat që janë marrë aktualisht në ditët që flasim? Sigurisht, pa tjetër që nuk është e lehtë që të transformosh një spital, do në po themi me gjithë atë eksperiencë dhe me gjithë atë punë, do në sidomos për smundjet pulmonare. Don ashtu e dim, don që momentalisht don ka një vit e ca që ka filluar dhe kardiologjia, qoftë don kardiologjia invazive apo kirurgjit si kirurgjia e toraksit dhe kirurgjia e përgjithshme. Patjetër, jemi në pandemi, jemi don në situatë lufte, kështu që do japim gjithë mirën me kapacitetet tona. Ju e dini tashmë që me po themi vendimin don që ka marrë task force-a pranë Ministrisë së Shëndetësisë, Spitali Universitar Shevçenko Ndroqi do jetë spitali i linjës dytë, që do thotë në momentin që don ezaurohet spitali infektiv, spitali i dytë don që do marri përsipër don trajtimin e pacientëve me COVID-19. Shpresojmë sigurisht me ndihmën e njerëzve don që ky skenar mos realizohet, don që situata të tengopet infektive dhe pastaj pacientët kalojnë tek ne. Dhe linja e tretë pastaj do jetë spitali i kirurgjisë përgjithshme don pranë QSUT-s dhe nëse don po themi dhe ky kapacitet don ezaurohet, pastaj do kalohet diku tek strukturat private. Para se të kalojmë sa të gatshëm jemi ne, do në kisha dhe unë një thirrje, do në absolutisht atë që bëri dhe profesor Pripero, që njerëz na ndihmonin që ky skenar do në mundësisht të ngelet aty ku është sot, do në brenda spitalit infektiv. Jo pse se përtojmë ta marrim ne përsipër këtë punë jashtëzakonisht lodhshme, por në mënyrë që të kemi sa më pak të infektuar, sa më pak të prekur nga smundja dhe aq më tepër do sa më pak komplikacione të rënda me humbje jete. Mundësisht të dalim nga gjithë kjo histori don me minimumin e mundshëm. Dhe don profesor Pipero ka përmendur, don kolegët e mi e kanë përmendur vazhdimisht, don mjekët e vërtet të kësaj patologjie nuk jemi ne, janë njerëz në rrugë me sjelljen e tyre. Ndërkohë doktor Ariani, aktualisht ata don përkundrejt aq më pak. Aktualisht tek senatoriumi, po i quaj siç e njohin të gjithë. Ka persona të shtruar me COVID-19 ose që kanë simptoma dhe dyshohet të jenë me COVID-19? Momentalisht jo. Në djenin time jo, sepse ne kemi bërë, duke parë, po themi agravimin e situatës dhe për qënë sa më mirë përgatitur, ne i kemi nëzirë dhe shumicën e pacientëve që kanë qënë shtruar aktualisht për probleme pulmonare jashtë COVID-it.